vjenë. Përshëndetje, përrendetje dhe ftesë. Filimisht dhe dhe është ndaleshim me një koment të shkurëtër lidhër me vendimin, nëse mund të quajmë të tilë të gjukatës kushtetuese, cila kërkon opinionin e Komisionit të Venecias. I është lënë disa ditë kohë paleve në mënyrë që se cila për e tyre të drejtojt me një pyetje Komisionit të Venecias për zhjidur që është tjenë e zgjedhjeve vendore të tredje qëshorit të 2019-etës. Si do të atësilësonit këtë vendim? E prisnit së pari? Uh... Me thënë dredhen nga informacionet që ka mund, asë nga palët nuk ka kërkuar një amikus kurja, se që shuhet në ryshe edhe kjo mm -hmm. procedurë që kanë ndjekur uh, gjukata kushtetuse, ku i është dretuar... Ndjes që më shumë është diskutuar për qështë e ne presidentit uh, se sa për këta. Atëherë, uh -huh. debati, sepse ka dhe një debat të në publik në lidhje me objektin e këti gjukimi gjukata kushtetuse. Objekti i gjukimit nuk është dekredi i presidentit vë të vë të, sot që ende në vetë mm -hmm. vetë, zgjedhjet që shorit vitit 2019. Pra sa kushtetuse kanë qenë këto zgjedhje, duke e lidur me, me nocionin e zgjedhjeve demokratike. Shëqata e bashkive ka bërë një kërkes drituar gjukatë shqetuse, ku pa tjetër subjekti interesuar është dhe institucioni presidentë dhe publikës, dhe gjithë sa ansat djeshme, pikërisht ka pasur si, si qëlim dhe badin gjyqësore në lidhje me kushtetut shmërin dhe zjedheve të të rjetë qëshorit. Dhe asnjëra nga palet, pra si shëqata, si subjekti interesuar presidentë dhe publikës, apo dhe palë tjera të përshirë, nuk kanë ngritur pretendime në lidhje me marrën e një opinioni nga Komisioni i Venecias. Por ka qenë vetë është gjukata kushtetuse, antar dhe saj, cilët kanë vendosur që t'i drejtojnë në Komisionit Venecias. Mm -hmm. Dhe i kanë lënë mundësin palve që të bëjnë pyetje. Pra, besoj se si në rastin që kanë apo s'kanë pyetje palët, do t'jetë gjukata kushtetuse... Dhe i ditën e nesërme, është ta fatë, e në datë 25, do t'jetë gjukata kushtetuse në fundfare që do bë jo Dhe duhet kemi parasysh që Komisioni Venezes ka dhën një opinion, nuk ka dhën opinion lidhje me kushtetut shmërinës dhe zjedhjeve, por ka dhënë opinion në qofë se e kujtonin lidhje me kërkesën që përri parlamenti për shkarkim në president Republikës në lidhje me, me ndryshimin e datës zjedheve. Dhe opinioni ka është një opinion më i përgjithshmë që meret dhe me a jemi në kushtet që ka kryer shkelje presidenti Republikës apo jo. Qofë se lecohet opinionin tërsi që është një opinioni vidi 2019, pa? E ju është interpretushëm. Për vendimin tim, nga në përfundim... Dhe profundim... është të në aty që duhet të ketë një vendim për gjuk... nga gjukata kushtetuese po, për këtë qështja? Po, ishte ja. qështja, është ngritur dhe qështja gjukata kushtetuese, por duke qënë se në atë kohë gjukata kushtetuese ka po. qenë jo funksionale, Komisioni Venecias ka cituar normalisht që gjukata kushtetuese duhet ngritë sa më shpetë më në nërë që po. po, të jabi përgjigje dhe kësaj qështja. E... Që po, duke që e nuk mund të pra jabi citohet që nuk para ka rastet tila në, në, në historitë e zjedive në bot, kështu që pa tjeder kjo është rastet që do kryot një përqendrim